Fitoria kundër Lazhit me rezultatin minimal 1-0 i ka dhënë kryesimin e Superligës të Utës në javën e 26. Goli i Devi Bregut në pjesën e dytë ka mjaftuar për të marrë 3 pikën dhe një kundërshtar që pas kësaj humbje rënditet në vendin e tretë me 2 pikë më pak se Dursakët. Kryesimin të Uta e morë edhe falbarazimit pa gola të Vllaznis me Partizanin, e cila ishte edhe supersfida e kësaj jave. Rezultati 0-0 heq mundësinë udhëheqës Vllaznis për shkak të ndeshjeve direkte me TUT-n, pavarësisht se ndodhen në kuot të barabartë pikësh. Për Partizanin e Dajës vetëm vendi i katërt, por mbetet në garë pasi ashtu si Laçi është vetëm 2 pikë larg kreut. Ndërkohë të dielën do të luhen 3 ndeshjet e tjera të kësaj jave me Tiranën që pret Apolloninë e vendit të fundit. Nuk mendoj se ka përballje të lehta. Ndeshjet në letër që duken të lehta bëhen të vështira në fushë. Pra është i kundërshtar pavarësisht pozicionit që ka që meriton vlerësim dhe do të ka bëjmë rënd nëse do të nuk do të japim vlerësimin e durr. Sakaq Kuksi shumë gabimeve pret në Elbasan Arena Skënderbeun. Ne do të jemi shumë të përqendruar për mos me trash gabimet tona, të cilat kanë qenë pa mas gjatë kësaj periudhe. Ndeshja tjetër kësaj jave është mes Bylisit dhe Kastriotit.